Do ndalemi tek një tjetër çështje, 13 personat e arrestuar për naft kontraband në portin e Durrësit do të njihen ditën e sotme me masën e sigurisë. 3 ditë më parë, policia shqiptare në bashkëpunim me Guardia di Financën bllokoi në detë hapur 62.000 litra naft kontraband. Ndërhyrja u kryer gjatë momentit që karburanti po kalonte nga ania libaneze në atë shqiptare Geni. U arrestuan 13 persona, 10 shtetas libanez dhe 3 shqiptar. Unë lidhem me kolegun Leonida Musaj për detajet e kësaj seance. Do t'jepet masa e sigurisë ditën e sotme për 13 personat e arrestuar, nëse e kam kolegun Musaj të lidhur në këtë moment për të vjohur bisedën. Leonida, unë të përshëndes, nëse mund të na thuash çfarë po ndodh në këtë seancë që kam përshtypjen do të vijoj pak sa gjatë për arsye se 10 nga 13 arrestuarit janë libanezë dhe do duhet edhe çështja e përkthimit apo jo? Po, sigurisht, Bora, pak minuta më parë, rreth orës 9:30 minuta ka nisur masa e sigurisë në ngarkim të 13 të arrestuarve 3 ditë më parë, përkatësisht të 2 anijeve të cilat u kapën nga Guardia di Finanza dhe Roja Bregjetare Shqiptare për në lidhje me një kontraband nafte që ata kryeni në ujat neutrale. Vladimir Skënderi është gjyqtari i çështjes dhe Pan Deçolli është prekurori i saj. Të shojmë tashmë se si do të vijojë kjo masë sigurie pasi 13 arrestuarit janë, se ta të ujo pak në parë, 19 për tyri janë shtetas të huaj dhe 3 shqiptarë dhe për ta shtetas të huaj kërkohet gjatë pyetjeve që të bëhet edhe për kthimin dhe në pas që të ketë përgjigje. Pa do të ketë një kohë, do të kërkohet një kohë e nevojshme, një kohë e gjatë, kam përshtypjen që të dalin në procedurës të merret një vendim rreth 13 të arrestuarve. Ata janë arrestuar, se thamë pak parë, 3.000 parë, për akuzën e kontrabandës e natës. Nuk është era parë që në ujrat neutrale ose dhe në ujrat shqiptare ka për në mje të shkimi shqiptare kontrabandë, që krye kontrabandë dhe natë, por më pasë, si në djenit time, pasë janë lëllë të mirë në të kata, më pasi kanë paraqitur dokumentacionet e nevojshme duke pretenduar se nafta e cila ndodhe në sasi naftës që ndodhe në sasin në ambarët e anijeve ka qenë për konsumin e vetë anijes së peshkimit. Të njëjtën pretendim ka patur edhe kujpazhi i anijes Geni që ka deklaruar që këtë sasi nafte e kemi bërë për me çmim të lirë sigurisht, pasi çmimi i tregut është shumë i lartë dhe nuk na intereson që ta blejmë dhe të ushtrojmë aktivitetin e peshkimit. Ndërkohë që edhe aktiviteti i peshkimit është në rënje sipër, prandaj dhe kemi gjetur një rrugë të dytë, një rrugë alternativë, duke bler naftë dhe temi në mënyrë të paligjshme, por që e blejmë kundrejt pagesës dhe faturave. E kuptoj, Leonida, në fakt, në Durrës nuk është hera e parë që kapen nga ana e policisë naft kontraband, por për këtë rast dhe për këta persona që janë të përfshirë në kapjen e kësaj sasie nafte, rezulton të jetë rasti përsëritur në bazë të hetimeve? Jo, si por nuk është rasti përsëritur, por ka qenë rasti përsëritur, është dyshuar se ka qenë rasti përsëritur në fakt, por nuk është i dokumentuar asnjëri që ka patur që ka kryer kontraband më herët Ania Geni, por autoritetet e kanë mbajtur në vazhdim dhe ka qenë pikërisht radarët të cilët e kanë kapur dhe bashkëpunimin mes anijeve ose kontrabandit që ato kanë bërë me njëra tjetër. Pasi janë këto janë afruar, radari ka mundur ti pikasi që aty po kryer një afere paligjshme. Pasi janë furnizuar në natë rreth 62.000 litra, ania e peshkimit Geni është rikthyer sërish në ujat shqiptare, ndërkohë që ania libaneze ka qëndruar në vend, ndoshta në pritje të ndonjë anije tjetër për të furnizuar edhe atë. Pasi është vënë në sekuestro ania Geni dhe ka rezultuar që në ambarët e saj rezulton se kishte një sasi për 61.000 litrash naftë, një sasi e konsiderueshme shumë e lartë për një anije peshkimi për konsumin e saj vetjak, dhe ka nisur dhe hetimet. Më pas janë lajmëruar dhe rrot bregjetare shqiptare dhe gjithashtu dhe Guardia di Finanza, të cilat kanë vënë në sekuestër dhe anije libaneze me kupazh në saj kishte 19 personash. Leonida Musaj, faleminderit për këtë raportim të drejtë për drejtë.